Partia Demokratike Dega Vlorë denonson shpronësimet që po bëhen në hapësirën e portit e tartë të Vlorës, që sipas saj i hap rrugën një projekti korruptiv. Në një deklaratë për media, sekretari për transparencën dhe luftën kundër korrupsionit, Rezembrik Seriani, ka hedhur akuza në drejtimin e qeverisë se me anën e vendimit të Këshillit të Ministrave të janarit të këtij viti ka ligjëruar shembjen e banesave që preken nga projekti lidhjes së rrugës transballkanike me portin e Jakteve, por banorët sipas Serianit nuk dëshpërblehen sipas vlerës së tregut, çka është diçka e padrejtë e cila shkel të drejtën e tyre themelore të pronës. Qytetare, qytetare, vlonjate, vlonjate. Në emër të Partisë Demokratike Vlorë jam sot në lagjen 1 maj, ose e njohur ndryshe si lagja në afërsi të portit Vlorë. Kujtojmë se kemi hyrë në vitin e 4-të, që prej vendosmërisë okulte të korrupsionit Rama për të zhbërë portin detar të Vlorës dhe kësisoj tjetërsimin e të gjithë zonës për rrethi të njërës prej lagjeve autoktone të qytetit. Në nëntor të vitit 2020, kryetari sektit Rama vjen në këtë zonë, duke inauguruar me satanizmin e tij prishjet e para të dhjetra banesave, duke nxjerrë në rrugë të madhe dhjetra familje rezidente në këtë zonë, me pretendimin o gurzi të kalimit të një rrugë lidhse mes rrugës transballkanike dhe projektit 3D të asaj kohe, e pagzuar me emrin Porti Jahteve. Sot, mbas 3 vitesh, projekti o gurzi i korrupsionit Rama rifillon përsëri, ku me anën e një VKM-je të datës 17 janar 2024, ligjërohen shembjet e dhjetra banesave të po kësaj zone, të cilat janë pjesë e projektit të lartë përmendur. Kjo VKM e hartuar e miratuar nga të pa shpirtët e sektit Rama, e cila mban vullën e këtij të fundit, është funde krye, e ndërtuar mbi shkeljet e të drejtave themeltare të njeriut, duke shkelur të drejtën e jetës dhe atë të pronës. Kjo VKM shprehimisht thot se personat e prekur nga projekti lidhjes së rrugës transballkanike me portin e Jahteve i dëmshpërblen këta individ. Por, vlera e paraqitur në këtë VKM është ajo që jep pasaj ngjyrimet e korrupsionit, shkeljes së të drejtave të njeriut, duke dhënë kosto të mëdha sociale për të gjithë komunitetin e prekur në këtë zonë. Është më shumë se sa kriminale, kur shikojmë se kjo VKM e përcakton vlerën e shpronësimit për njësit apartamente dhe ndërtesë me vetëm 523.000 lekë të vjetra për metër katror, ndërsa shpronësimin e njësisë trual me vlerën 68.000 lekë të vjetra metër katrorin. Banorët e kësaj zone shprehen se nuk janë kundër vazhdimësisë së projektit, por kërkesa e tyre jetike tashmë është vetëm rishikimi i vlerës së shpronësimit, duke çuar atë në vlerën reale të saj, dhe jo siç është një vlerë tallëse, nëpërkëndëse dhe korruptive, ose konvertimin e metrave të banesave të tyre me po të njëjtën sasi metrash në një ndërtim tjetër. Pra, është më shumë se sa e drejtë që këta banorë të kërkojnë atë çka ju merret, qoftë ky prej projekteve apo dëshirave të pangopsisë së sektit Rama. Nga bisedat me vetë banorët e kësaj zone, ata shprehen se nëse kjo VKM nuk ka një reflektim, nisur nga kërkesat e tyre të drejta, ky projekt do prodhoj një plak të rënd sociale, si çdo plak tjetër sociale që ka lënë pothuajse çdo nisëm e sektit Rama, përgjatë një dekadë korrupsion në Vlorë dhe anën mban Shqipërisë, duke u nisur nga kërkesat e banorëve dhe duke nxjerrë në pa makutërinë korrupsionin e Edit Ramës, shprehim mbështetje absolute ndaj banorëve të kësaj zone. Ju faleminderit. Shembjet e godinave të banimit, por edhe objekteve të biznesit, vazhdojnë dhe këtë të premte në zonë për të realizuar projektin e lidhjes së rrugës transballkanike me portin dhjetar të Vlorës, si dhe rehabilitimin e total të zonës së gjerë.